anradestane. Ka vite që bërë pjesë e showbizit shqiptar. Por vëmendje të madhe, ka marrë pas martesës me këngëtarin Sinan Hoxhaj. Tani me të cilën ka dy fëmijë. Subscribe channelin Shqipet që të informoni të paret me lajme nga showbizit. Andra Destane, po del të jetë njeri dhe kunate Marakut. Sa, i zbulan edhe raportet me kunaten e saj, të cilin e uram ka që të kanë shumë për ditlindjen e ti. Urime Bisha, shkruan Andra Destane, te ka sill një imazh me të.